Përshëndetje edhe një herë, mirë se vini këtë radhë në rubrikën Opinion. Open Balkans është pa diskutim tema e ditës, po flasin vendasit dhe ndërkombëtarët dhe sigurisht edhe deklaratat e ndërkombëtarëve në Tiranën zyrtare gjithmonë ndodh të lexohen me lente të ndryshme. Për këtë do të flasim sot, më është bashkuar në studio zoti Tritan Sheu, ish ministër i jashtëm. Faleminderit që jeni në studion Opinion. News 24. Faleminderit. Dua ta nis me një zhvillim të fundit. Bashkimi Evropian përmes se Ana Pisonero ka dhe një reagim e mirë presim, ka qënë kërë reagimi i parë, nëse me lejon të citoj vetëm disa reshta, ne i mirë presim angazhime të udhëheqësve për bashkëpunim rajonal, një element thelbësor i perspektivës Europianet Balkanit, përëndimor dhe një pjesë integrale procesit të stabilizim asocimit për bërë edhe hyrjen e kësaj bisede. Si e shini këtë reagim në të madh dhe interes të ndërkombëtarve një herë pikë së pari? Vazhdoni edhe një fjalim më poshtë që thotë që ne kuptojmë dëshirën për të ecur përpara. Në të njëjtën kohë, një proces që e përfshin të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor është thelbësor. Në këtë kontekst, është e rëndësishme që rajoni të përparojë në krijimin e një tregu të përbashkët rajonal, një angazhim politik i marr nga gjashtë udhëheqësit e rajonit në samitin e Sofjes veshtën e kaluar. Dhe thotë diçka tjetër, duke respektuar standardet dhe rregullat e bashkimit nga Bashkimi Evropian. Pra, sepse janë dy gjëra krejt të ndryshme. Shikoj, këtu po bëjnë lotra fjalësh. Këtu kryeministri shqiptar apo trija sekt Rama, Zaev, Vučić po spekulojnë në mënyrën më klasike duke krijuar një mjegullnaj dhe duke kërkuar të shesin diçka për diçka tjetër. Këto janë dy gjëra të ndryshme. Bashkëpunimi rajonal është një projekt i vjetër. Unë kam qenë ministër jashtëm midis vendeve i shtyr, i nxitur në forma nga më të ndryshme nga Bashkimi Evropian nga Brukseli, pikërisht për ta përgatitur rajonin me standardet evropiane atë që thuhet atje. Me rregullat europiane për të integruar pasaj shtet pas shteti, dhe integrimi nuk është i kolektiv, integrimi do bëhet dhe bëhet shtet pas shteti në bazë të përputhje standardeve të çdo shteti, dhe këtë do të kemi shumë të qartë gjë në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Është një projekt i cili ka pas iniciativa nga më të ndryshme në këtë periudhë. Shqipëria ka firmosur që në vitin 92 marrveshjen e parë ekonomike me Bashkimin Evropian. Kanë qenë iniciativa është CEFTA, që është në aktivitet, është procesi Berlinit, pra janë të gjitha të iniciativa që kërkojnë të shtynë bashkëpunimin me vendet e Ballkanit Perëndimor për të integruar në BE dhe ju shikoni diçka. Në të gjitha këto materiale, ja jo themun, në të gjitha këto materiale, qoftë materialin e Bashkimit Evropian, qoftë në atë material nga Berlini, qoftë në materialin e Dashit, Departamentit Amerikan të Shtetit, ju keni dëgjuar një fjalë të thuhet mini Schengen Ballkanik apo Ballkani i hapur diku përmendet? Keni dëgjuar vetëm fjalën bashkëpunim ballkanik? Pse? Sepse ky bashkëpunim ballkanik nuk do thot as pak as mini Schengen i hapur, as Ballkani i hapur, as mini Schengen. Terma që përdor Rama, Vučić dhe Zaevi për disa arsye, për të devijuar çështjen. Së pari një herë, për të fshehur dështimin e madh që pati Shqipëria kryesisht, unë flas për Shqipërinë, tjerat pastaj kanë punë të tyre në integrimin evropian. Pra, për të kapur me një vegje tjetër, i cili nuk është integrimi evropian. Së dyti, për të krijuar një element struktural, i cili sui generis, jo në përputhje me rregullat e Bashkimit Evropian, sepse rregullat e Bashkimit Evropian është procesi i Berlinit, Gjermani folën qartë, procesin e Berlinit, është CEFTA. Amerikanët nuk përmendën gjikundi s'kan përmendën fjalën as mini Schengen as Ballkani i hapur. Bashkimi Evropian se përmend këtë. Më gjeni një dokument evropian, një dokument evropian në gjithë të periudhë që të thotë fjalën mini Schengen Ballkanik. Nuk ka. Ne presim angazhimin e udhëheqësve për bashkëpunimin në rajon. Të gjashtë vendeve. Po. Pra, jo të tre moskëtereve. Nxisin, ne nxisin. Jo të tre moskëtereve. Po, por nuk ka kundërshtim në fakt. Po pse të ketë kundërshtim? Nëse do krijohet një strukturë që do implementojë rregullat e BE-s, Pse të ketë kundërshtim? Përkundrazi, është CEFTA që bën. Është procesi i Berlinit i Merkelit që shtyn këtu. Kjo është mbivendosje apo zhvendosje? Kjo është zhvendosje devijim për mua, mua personalisht. Kjo është një gjikot njëre para punës. Ta dini të gjë, kjo është një që nuk çon kërkund në këtë mënyrë si e ka nisur. Sepse nuk ka asnjë linjë nguit nga Bashkimi Evropian nga Brukseli. E para, çdo projekt rajonal që të përmbushë standardet evropiane dhe të përmbushi konkurset e Bashkimit Evropian duhet të jetë ndën, duhet të zhvillohet së bashku me Brukselin.
Këtu nuk hynë Brukseli fare te kjo gjë. Pra, nëse ju mendoni, un kam një sekond. Nuk kanë asnjë rresht, as Shebaja, as BE-ja që ta kundërshtojë apo ta hedhin poshtë. Po asnjë nuk e kundërshton bashkëpunimin real. Po vëkushte, thotë ama, ti në gjithë vendet e rajonit, dhe të jetë në bazë të standardeve të Bashkimit Evropian. Kush do kontrolloj zbatimin e standardeve të Bashkimit Evropian? Nëse ju mendoni që standardet e Bashkimit Evropian do t'i kontrolloj Vučići, ahere, më vjen keq po. Ku jemi këtu? I cili ka firmosur marrëveshjen e Unionit Euroazian me Rusinë, që është një kundërvënie me Bashkimin Evropian. Vučić ka firmosur. Kemi mund sjell kjo në tenis. Po këtu është gjithë problemi, këtu është gjithë problemi, se këtu kemi një po bëhet një lodra fjalësh. Po pikërisht, këtu kemi një lodra fjalësh. Këtu kemi një kakofoni, këtu kemi një keq përdorim për të hequr vëmendjen nga dështimet e integrimit evropian dhe për të shkuar në drejtim të Vučićit, të politikës së Vučićit, të asaj ëndre të vjetër, të dominimit të krijimit të një Jugosllavie të re, e cila padyshim është lidhur me Rusinë, se Vučić ka firmosur me Rusinë traktatin. Dhe ju thoni edhe nëpërmes një statusi që keni shkruar për gjatë ditës së dieshme, Rama kërkon të shpëtojë Jugosllavinë e re. Eksakt. Po ne pse flasim për një Jugosllavi? Nëse Kosova nuk e kemi pjesë të kësaj nisme. Duhet ta dimë qartë. Se Jugosllavia Kosova kishte edhe Kosovën. Po pikërisht, Kosova po zëvendësohet me Shqipërinë. Kosova në Jugosllavinë e re po zëvendësohet me Shqipërinë. Ky është problemi. Pra, Rama nuk duhet të kemi të qartë diçka. Ky regjim që është Shqipëri. Unë nuk kam asgjë, e them në mënyrë të qartë. Nuk do integrimin evropian. Rama nuk e do integrimin evropian. Nuk duhet jeni të bindur për të, mos keni iluzione. Pse nuk e do? Nuk e do. Ja u shpjegoj. Nuk e do Rama apo Bashkimi Evropian është në stagnacion me këtë? Jo, nuk e do Rama, nuk e do Rama. Pse? Se për Bashkimin Evropian, autokracitë, shkelet e demokracisë janë të papranueshme. Pra, një regjim i cili bazohet me autokracinë, me arrogancën, mbi keq përdorimin e njerëzve, nuk mund të shkojë në familjen demokratike, sepse është atje është i papranueshëm. Pra, ky regjim e shef vetën në lindje, ku është familja e autokratëve? Ku është familja atyre të cilët nuk respektojnë rregullat e demokracisë, siç shpëndon në Shqipëri, ku nuk respektohet vota lirë e njerëzve, siç shpëndon në Shqipëri. Pra, këtu ky regjim e shikon me idiosinkrazi, me alergji Bashkimin Evropian. Dhe prandaj kërkon të gjejë forma të tjera për devijuar ditëlindjes. Dhe po çikosh, aganxhet politike të Ramës ku janë? Janë në lindje, nuk janë perëndim. Aleancat e mëdha kanë në lindje, nuk i kanë perëndim. Pse? Se familja evropiane dhe perëndimore është e papranueshme për autokratët. Pra, e para njëherë, ky është një e dita, kjo është një show i rrezikshëm. Më së paku është kot. Humbje kohe, humbje energjisë që nuk do të shojë gjikundi. Çfarë duhet bërë për të bashkë? Vinte e pyetja dytë. A duhet bashkëpunimi real? Po si s'duhet? Un kam kjo ministri jashtëm, kam punuar për të gjë. Thash, është CEFTA, është procesi i Berlinit, po ka ca kushte që të realizojë kjo gjë. Së pari, kush i parë kush është? Duhet që të marrin pjesë të gjithë vendet e rajonit. Jo tre mosketerët. A mund të detyrohen vendet? Ja, të jenë pjesë? Nuk detyrohen, nuk detyrohen, nuk detyrohen. Ja, them unë, nuk detyrohen, por krijojnë konditat. Pra, po që të bashkojnë bashkë, duhet vendet të njohin njëri tjetrin. Si mundet të hyjnë në një nismë të tillë Kosova me Serbinë kur Serbia nuk njeh Kosovën? S'ka mundësi. CEFTA e kemi. Nuk është CEFTA, është tjetër gjë. Po gjithsesi është një bashkëpunim rajonal. CEFTA, CEFTA, CEFTA. A kemi atje një bashkëpunim rajonal dhe Kosova dhe Serbia edhe atje në një Kosovë? CEFTA, CEFTA, jo. CEFTA është një marrëdhënie individuale e vendeve e drejtuar nga Brukseli. Kurse këtu kemi të krijohet një njësi, një unitet i drejtuar nga jo nga Brukseli, është tjetër gjë fare. Kurse ju më thoni bashkë, pra, kushti drejt. Ju thoni që duhet një tjetër orkestrues për këtë nismë të Open Balkans? Shiko, duhet Bruxelles as kush tjetër. S'ka tjetër orkestrues. Po, pra tu duhet vetëm liderët të duhet vetëm Bruxelles. Pra duhet Bruxelles direkt Bruxelles. E para, e dyta. Serbia të njëjë Kosovën. Ti të njëjtë bashkë. S'mund të jetë Serbia dhe Kosova bashkë pa njohur njëra tjetrën. Pse nuk e njohin? Si dhe, kur Serbia thotë që Kosova është Serbi. Po Kosova dhe Serbia ishin edhe në shpinë e bardhë. Në shpinë e bardhë mund të jenë pikrisht. Dhe atje dhe atje ka qenë një shkrim me firmë edhe me vulje zotit të Hutit. Dhe atje ishte roli pikrisht. Dhe atje jo, dhe atje ishte roli shtëpisë së bardhë, i cili hodhi në erë marrëveshjen e Novi Sadit, të Ramës me Vučićin, që la Kosovën hije jashtë, me atë idenë e Serbisë së Madhe, si nuk deshën, doshin të eliminonin Kosovën dhe u deshën hyrja shtëpisë së bardhë për t'i afruar dytë për të thënë që Kosova është shtet dhe i bën flamurin e Kosovës atje. Dhe Serbia detyruar ta panoi. Gjërat kanë ndryshuar. Këta po u kthyen përsëri mbrapsht tashmë. Sa nuk bën asnjë hap përpara në rrugën e njohjes së Kosovës nga Serbia dhe Kosova edhe Serbia nga Kosova dy bashkë, anasjelltas ti realist. Pra, nëse e para njëherë është njohja reciproke e vendeve. E dyta është
numri vendeve që do të duhet ngjit nuk është Ballkani Perëndimor ajo trioja se Serbi, Maqedoni, Veriu dhe Shqipëri. Trio sekt. Nuk është ajo. Trio sektare. Pra, nuk është kjo. Për të gjitha vendet. Po nuk e njoh, po se njohë unë si Kosovë, çfarë ftesë ka? Se këtu Del Vuçi thotë jam unë iniciatori. Nuk është Bruxelles iniciatori. Është tjetër gjë kush është iniciatori Bruxelles, është tjetër gjë kush Washingtoni iniciatori. Kush e shkruar që është Serbia? Ka deklaruar Bushi. E ka deklaruar Rama. Novi Sadin e ftoi e krijoi Bushi, ky Vučić. Kudo në gjithë dokumenta thotë që iniciatori, që iniciativa jam unë thotë Vučić. Më kuptoni si është? Pra, Rama thotë që kjo është edhe një nismë e tij, ata hajde të ndajmë autorsinë. Rama është, Rama është tellalli i Vučićit. Rama është tellalli i Vučićit, po përdoret nga Vučić këtu. Kemi shumë të sinqertë në këtë gjë. Rama është tellalli i Vučićit. Pra, Vučić ka deklaruar qartësisht që kjo është nismë e tij. Vučić nuk njeh Kosovën, ahere ku jemi? Pra, spari duhet vendosen marrëdhëniet e njohjes midis Kosovës dhe Serbisë, reciproke padyshim dhe Serbisë dhe Kosovës duhet bashkë. Dhe pasaj të para. Pra e para është kjo. Vendet duhet njohin njëra tjetrën. S'mund të bëhen tilla gjëra pa njohur. Kjo do thotë të denigrosh Kosovën. Kjo thosht të shkelesh, të zhvlefsosh pavarësinë e Kosovës, shtetin e Kosovës. Kjo do thotë të respektosh ëndrrën e Serbisë së Madhe me Kosovën brenda në Serbi. Kjo do thotë kjo gjë para. E dyta, duhet të ngjitet vendet. Ballkani Perëndimor ka 6, ka dhe vende tjera. Dhe jo vetëm kaq. Në momentin që Serbia ka firmosur traktatin e Unionit Euro-Azian me Rusin, pra kur këtu duart në këtë gjë janë futen edhe të Rusisë, tash nëse Serbia ka firmosur traktat me Rusin, padyshim brenda janë dhe duart të Rusisë, se Serbia ka detyrime nga Rusia me këtë traktat që ka firmosur, pra nuk mund të implementoj rregullat e BE-së. Ky traktat, ky union me Rusin, ka të tjera rregulla, nuk ka rregulla të Bashkimit Evropian. Pra këtu brenda janë duart të Rusisë, ahere duhen garantët nga Brukseli. E para, duhet që kjo nisën të bëhet në leadershipin e Brukselit, i cili jetë kontrollusi, garanti, kodifikuesi. Sot e kemi reagimin e parë të Brukselit. Brukseli pret nismën. Brukseli parësisht pranë. Po prandaj dhe Brukseli dhe Brukseli dhe Brukseli sot i paralajmëron këta zotrin. I thot, po nuk ecet me nismën time, me rregullat e mia, është kot që e bëni. Ja, Brukseli sot paralajmëron. Deri tani keni parë devijim nga rregullat 4 lirë të. Po s'ka asnjë rregull, më thoni ç'është rregulla ka? A ka një dokument të shkruar me rregullat? A ka një marrëveshje të publikuar? As marrëveshja në Novi Sadit nuk është publikuar. Ma gjeni ju ku e ka. Kur më lexoni 10 faqe, a 20 faqe do, nuk bësh me dy rreshta. Ku thonë to pika? Jo, ka qen dokument. Asgjë fare. Ka dokumente ka. Thuhet asgjë fare, çfarë nuk ka asnjë dokument. Është okulte çdo gjë e fshet. Pse sepse bien desh. Për katër lirë themelore. Po katër ato janë lirë, shikoj. Nëse ato janë terma të përgjithshme. Ato janë terma të përgjithshme, ato janë lirë universale. Ato janë terma të përgjithshme që s'mund dalë asnjë kundër. Pra, problemi i dytë është kjo, që një projekt i tillë duhet zhvilluar në leadershipin e Brukselit. Së treti, pra, isha e para njerë që duhet vendet duhet njohin njëra tjetrën. E dyta që të gjithë vendet duhet jenë pjesëtarë. E treta duhet leadershipi i Brukselit, kontrolli i Brukselit, në mënyrë që të shërbejë Brukselit dhe si argument për integrimin në BE-së, ndërsa kuptim ka. Qose kjo nuk do të çon BE, po çon në lindje, arë, më keq, po kundërshtime interesat tona më të mëdha historike dhe edhe të Shqipërisë, të rajonit. Publikisht Zoti Rama ka deklaruar që orientimi vetëm është me drejt Bashkimit Evropian. Rama deklaron shumë gjëra, po puna në çfarë Rama? Edhe Kurti që ka qenë reagues. Mund të thash Rama Rama nuk e ka fytyrën nga BE, nga Perëndimor. Rama ka fytyrën nga lindja. Kjo është i sigurt. Pra, vim të elementi 4, kush është? Në këtë nisëm, në Ballkanin Perëndimor, nuk kemi vetëm ne, është dhe Greqia, që është një vend shumë i rëndësishëm i Bashkimit Evropian. Pra, duhet detyrimisht në këtë nisëm të involvohen, qoftë si pjesëtare garante, vendet antare të Bashkimit Evropian që janë në Ballkanin Perëndimor. Dhe këtu duhet Greqia, absolutisht, por jo vetëm Greqia, duhet dhe Italia. Se Italia është një vend i madh me rëndësi të madhe. Me që mund të japë garancira të mëdha dhe me interesa në Ballkanin Perëndimor. Dhe që Ballkani Perëndimor ka interesa të mëdha nga Italia, së paku duhet të futen në këtë lojë. Dhe Italia dhe Greqia nga Brukseli. Pra këtu kërkohet një modi duhet që të jetë i suksesshëm kjo gjë. Që të shbejë integrimin evropian. Që mos jetë i rrezikshëm së paku mos jetë kot siç është tash, dashi shkot. Ne e pamë edhe kur ndodhi zjarri, apo jo? Kosova na erdhi në ndim, gjithsesi. Kosova, po Kosova s'është bën pjesë të Kosovës. E kuptoj, po Kosova na erdhi. Edhe ne shajm Kosovën.
Edhe Rama shau Kosovën. Edhe Rama buri njerëzit që tanë që kote erdi se zbërë asgjë. Pra në ofendimet maska, është turp i botës. Turp, i pa imagjinueshëm. Pra, duhet që në këtë nismë të futen edhe vendet të BE-s që janë në Ballkanin Perëndimor. Greqia, absolutisht, dhe Italia, si një partnere thelpsore, strategjike, jona, edhe Ballkanin Perëndimor, dhe si një njeri vend që ka garancira të mëdha. Greqia, pa dyshim, si një vend antar i Bashkimit Evropian e NATO-s, shumë i rëndësishëm partneri jon strategjik dhe ajo duhet jenë pjesë e kësaj. Pra, nuk mund të bëhet nisma të tilla, nëse duam të shërbejmë realisht realitetit, nëse duam të shërbejmë integrimit evropian, vendoses parimeve të evropiane në rajon, në këtë mënyrë. Nuk mund t'ja lëmë vuçi që të rolin e iniciatorit, kontrollorit dhe garantit, dhe ja një sekond, dhe garantit që vuçi do të garantoj rregull e BE-s, vuçi i kundër të BE-s. Vuçi i lidhur me Rusin, ka firmosur traktatin e Unionit Euroazie me Rusin. Është e mbaruar këtë gjë. Që edhe SBA-n duat ta citoj, të përpiqen për të gjetur mundësi për reduktimin e pengesave tregtare, thirrje të gjithë vendeve udhëhecëse në rajon, rritjen e konkurrencës ekonomike, ndërtimin e ekonomive të integruara, dinamikën, shërbim të qytetarëve të tyre. Një fjalë, më thuaj një fjalë. As e Gjermanisë, as e BE-s, edhe as e SBA-s nuk thotë që Serbia për shembull të ri jashtë. Nëse nuk tha një, unë nuk thash një ri jashtë Serbia. Sa shumë ata japin parimin, unë nuk thash të rihash Serbia, përkundrazi. Por thash, tu duhet, duhet që Serbia, duhet që Serbia. Nuk është, duhet Serbia të njohë Kosovën. Qytetësi më para. Po s'ka këtu kushtëzime, nuk e jep asnjë nga këto reagime kushtëzimin. Po këta këtu, nuk këta nuk e japin jo vetëm në këto reagime, me gjë një fjalë thotë mini Schengen ballkanik. Këta thon bashkëpunim ndërsi. Janë dy gjëra të ndryshme. Më gjë një fjalë ku qoftë amerikanët, qoftë gjermanët, qoftë europianët thon për Ballkan të hapur, nuk thotë. Sepse këta i referohen. Ata i referohen parimit, këta i pikisht. Rajonale është e dobishme. Por ama e thot kur? Kur përmbushen standardet dhe kushtet e BE-s? E thonë të gjitha e thonë të gjitha. Gjermanët thonë të dhe përshizin i Berlinit e ke shkruar të Gjermanët e djeshëm. Të ka jo e vogle, Gjermanët që do rritje. Pra, po kush do garantoj standardet e BE-s? Vuçi që ti garantoj? Nuk lutem shumë, mirë me përgjigje për të punë. Kush do garantoj standardet e BE-s tu, po nuk që Brukseli pjesë e kësaj nisme? Ska, pra, është si, edhe po nuk qenë dhe vendet e antarët e BE-s janë në rajon. Një pyetje të drejtë për drejtë. Nuk jam tradhtar, por nuk e hyj dorë nga Ballkani i hapur. Zoti Rama tani. Në optikën tuaj, është Zoti Rama tradhtari në pjesë apo jo? Unë nuk jam as prokuror, as gjykatës, unë nuk dënoj, unë nuk kam dënuar, nuk dënoj as për agjencën e propagandë, as për tradhti të lartë, as për tradhti të vogël, jam politikan. Unë bëj analizën politike. Me ato Rama, unë dua të them Ramës. Apo shpirtërore me Kosovës si. Kjo është një tendencë që Rama përdor sofizmat për të fshehur të vërtetën. Kjo është një tendencë, kjo janë deklarata sofiste që kërkojnë të devijojnë konceptin dhe të kërkojnë nëpërmjet një autopenalizimi të mbrohet nga dhe për të fshehë atë mëkat të madh që po bën ndaj vendit, duke lënë Kosovën hije. Në atë që ka bërë dërëmësi për Shqipërinë që bëri që roli Shqipërisë në rajon sot është zverë kaq shumë se ka kaluar roli parësor Vučićit, dhe pa dyshim duke penguar forcisht, krejtësisht për 8 vitesh a 9 vitesh, çdo proces integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ku Shqipëria ka vetëm të ardhme, nuk ka të ardhme tjetër. Vetëm Europën dhe Perëndimin. Kosova vet, a duhet të heqë dorë kjo këmbgulje për të mos qenë pjesë e këtyre nismave rajonale? Për mua Kosova ka qenë është një Kosova është pjesë e nismave rajonale. Kosova ka qenë pjesë, është pjesë e CEFTA-s. Tash për mini Schengen. Nuk është nisme rajonale, është kjo është nisme Vučićit. Kjo është nisme Vučićit. Kosova është pjesë e CEFTA-s, është pjesë e procesit Berlinit, është pjesë e nismave tjera që janë dirigjohen nga Brukseli. Por Kosova nuk mund të hyjë në një nismë të Vučićit, kur Vuči nuk njeh Kosovën. Kjo do thotë që Kosova të pranoj që është pjesë e Serbisë. Dhe kjo është tradhti. Tu kjo është tradhti, po. Edhe një deklaratë e zotit Haradinaj në Berlin përpara 2 viteve nëse ja u sjell në vëmendje, nuk i mbroi të arat e Kosovës as nga kancelaria gjermane Angela Merkel, as nga presidenti francez Emmanuel Macron, por nga vëllai shqiptar, nga vëllai shqiptar. Sepse Rama u bëloi e disa elemente rrezikshëm. U bë e shkëmbimi i territorëve Shqipëri. Po dalin tani petët më shumë. Po dalin, kanë dalë, kanë dalë prej kohësh. Deklaratave nacionaliste pasë. Ne kemi dëgjuar prej kohësh. Hyrin lojen e shkëmbimit territoreve Kosovë-Serbi që shkonte me ëndrën e Serbisë së Madhe. Në Novi Sad eliminoi Kosovën duke shkuar dhe kjo me ëndrën e Serbisë së Madhe. U fut në lojen e këtij të mini Schengenit që për mua është Jugosllavia re, tashmë është petën nga mençuria e drejtuese e Kosovës. Kosova ngeli jashtë, po duan ta zënësojmë me Shqipërinë.
e cila është një lojë e cila në mos e dëmshme, në mos bllokuesin integrimin, në mos shtyrje drejt lindjes është kot. Është humbje energjish, humbje kohë, në vend që ne të koncentrohemi të gjithë së bashku. Të përmbushim standardet e Bashkimit Evropian. Pse nuk kemi pranuar mbetjen e sot? Pse po vënon? Sepse nuk kemi përmbushur standardet. Ku janë problemet? Të luftojm krimin, të luftojm korrupsionin, të forcojm administratën, të forcojm demokracinë, të krijojm rregullat ekonomike. Gjithë këto kërkohen, nuk kërkohet gjë tjetër. Janë 15 pika gjermane që duhet të mbushim ne. Janë 15 pika gjermane. Të bëjmë zgjedhje të drejta. Ti mbushim këto hyrje. Ne kaluar i kemi përmbushur ato. Gjykatë në kushtetuese e ngritëm tashmë. Po tash unë do unë nuk dua të hyj në këto komente se pastaj zgjatemi shumë me këto komente. Mi qeteciun nga po unë them Balkans nuk do t'ju lët pa të largoheni nga studio pa marrë një koment mbi situatën politike në. Por unë do t'ju them këtë gjë juve që ne do të jemi shumë serioz se Shqipëria është në moment të vështirë. Ja po ja them këtë gjë. Shqipëria sot është në moment në një udhkryq për historinë e saj të ardhme. Do shkojnë në perëndim apo do shkojnë në lindje. Ky regjim do të shkojnë në lindje. Sepse ka frikën e perëndimit, ka frikën e demokracisë, ky do të shkojnë familjen autokratëve të lindor. Ndërkohë, pra, ky është edhe këtu është edhe këtë vendim do ta marrë populli shqiptar. Të s'mund ta marrë njëri tjetër. Ka momenti që populli shqiptar të kuptojë që historia dhe fati i fatgjatë të Shqipërisë është në rrezik të madh. Në vend që ne të shkojmë me rrugën drejt Evropës, ne shkojmë drejt traktatit e Eurazian me Rusinë, ne shkojmë drejt autokratëve lindor, ne ve largohemi nga Bashkimi Evropian. Dhe kjo iniciativë, në mënyrën siç është konceptuar nga këta tre, jo konceptin e gjerë të bashkimit rajonal, jo, si thon Brukseli, si thot State Departmenti, si thot Gjermanët, jo, është janë dy gjëra të ndryshme. Ndajni, këtu është një lojë, këtu është një keq përdorim i një fasade nga këta për iniciativë që bien ndesh me interesat tona në rrugën e integrimit, ose spaku është i heqë vëmendje nga dështimi plot që psoi Rama dhe edhe të tjerët apo dhe nga mosdëshira që kanë për të integruar në Bashkimin Evropian. Do të heqim vëmendjen. Dhe këtu është një problem që realisht është i pa pranueshëm. Është i pa pranueshëm. Ne nuk mund të pranojmë këtë gjë. Ne duhet të ndërtojmë atë që thash përpara, çdo iniciativë për shumimin rajonal në modelin evropian. Në leadershipin evropian, në kontrollin evropian, duke u futur të gjitha vendet e rajonit, inkluziv dhe vendet e rajonit që janë në Bashkimin Evropian, dhe gjithashtu dhe gjithashtu duke bërë që në këto vende përpara të njohin njëri tjetrin. Nëse vendet janë unë të njoh ty, si mund të jemi bashkë? Në iniciativë që unë e bëj. Unë kërkoj iniciativë, unë të njoh ty që je ekson dhe si mundet të bëjmë diçka tjetër. Pra në këtë mënyrë unë them që ne duhet të jemi shumë kujdesëm sepse po shkojmë në rrugë të kundërt. Dhe në këtë mënyrë po krijojmë një dëmtim të madh edhe në imazhin tonë ndaj Brukselit, Shtetit Bashkuar dhe partnerëve tan, të cilat në këtë mënyrë do fillojnë të largojnë. Dhe kjo është një moment alarmi për Shqipërinë dhe për kombin shqiptar dhe për rajonin tërësi. E qartë. Mirë, falenderoj shumë për mendimet mbi nismën Open Balkans, por të lutem zoti Sheu dua edhe një mendim tuaj lidhur me situatën në Partinë Demokratike. Ulemi një ditë tjetër. Për nëse zoti Berisha duhet të jetë apo jo pjesë e parlamentit, nuk e di nëse mund të jepni një mendim lidhur me këtë situatë, sepse çështja e nxehtë. Shiko, kjo është një diskutim që nuk bën një sekond, edhe nuk është mirë ta bëni një sekond. Unë kam shprehur të gjitha konsideratat e mia për zotin Berisha, në mënyrë të plot kudo. Meqense e përmendët edhe perëndimin dhe Berisha, Berisha ka të gjithë legitimitetin nga vota e shqiptarëve, nga e drejta e tij për të qenë deputet dhe për të qenë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. E qartë. Mirë. Të falenderoj, zoti Shehu, që ishit në Opinion në News 24. Kjo ishte rubrika Opinion, publicitet.